Përshëndetje, shikues tek Lango Sovës. Emisioni Zona B do të ndryshoj formatin e tij dhe nuk do të jetë sikur herët e kaluara, kur gjatë zonës B do të kishim intervistë, kurse në zonën e debatit natyrisht që është vetë zonë e debatit. Për një muaj rresht do të kemi 20 tema në zonën B, ku përballshëm do të diskutojmë për disa tema të cilat janë aktuale, shumë aktuale dhe realisht që do të përplasen me situatat të cilat vijnë muajve që vijnë. 20 tema të cilat do të trajtojnë dy studius, Andri Nurellari dhe Gent Caka, janë perspektiva e fazës përfundimtare dialogut Kosovë-Serbi, Asociacioni i Komunave Serbe Autonomi Politike, Bashkimi Kombëtar Kosova dhe Shqipëria, pastaj procesi i shtetë ndërtimit në Kosovë, nocioni i tradhtis kombëtare në diskursin publik në Kosovë, kultura lindësimit publik në Kosovë, Kosova në vlerësime ndërkombëtare në media dhe shoqëria civile, gjykata speciale, Kosova dhe rendi global, shtetë bashkuara të Amerikës, Turqia, Rusia dhe Bashkimi Evropian, shëndrimi FSK-s në forcat e armatosura, religioni dhe politika në Kosovë, Kosova dhe perspektiva 5 vjeçare BE dhe OKB, qeveria Rama performanca dhe natyrisht do të analizohen edhe 5 partit politike, dhe më thonë duke filluar nga Partia Demokratike e Kosovës, Alianca për Ardhmërinë e Kosovës, Lidha Demokratike, Vetëvendosja dhe Nisma. Këto janë temat cilat dy studiusit do të jenë për me mua, her pas here do të shtojmë në një temë të veçantë që do të bashkangjitet si tretë, por këtë javë do i kemi vetëm këto. Tema e parë kësaj jave është Bashkimi Kombëtar, Gent Caka, mirë se erdhe, Andri, mirë se erdhe. Së gjitha. Atëherë, më njëherë, Gent Caka, me të qije për herë të parë në studio, në kuptimin e balafacimit, ke qenë në intervistë, për njësëm me ty vlerësimi juaj politikë për Bashkimin Kombëtar. Sfida ultimative në trajtim të kësoj qështje, në fakt është konvertimi i referencave historike dhe narrativave nacional-romantike në një platformë diskutimi racionalisht qasshme edhe realisht të zbatushme. Teorit e Londrës 1913, në base nuk mund t'jen pika referenciale orientuse politike për shqiptarët në vitin 2018. Studiusi i shkollës Kopenhagenit, O. Weaver, i ndonë tri komponenta bazike cilat i përcaktojnë politikat e shteteve në kontinentin evropian. Raporti historik dhe kulturor midis shtetit dhe kombit, raporti i faktorit par me bashkimin evropian dhe raporti i tret, i dytë parave me politikat e veçantat bashkimit evropian. Kjo skem teorike aplikume në kontekstin e shqiptarve në rajon, në base është referencë eksplikative për tri karakteristika kryesore të shqiptarëve për zhvillimet në shqiptarëve në përgjithësi. Karakteristika e parë është që pavarësisht që partitë politike shqiptare demonstrojnë shenja të qartat një vedije të konsoliduar kombëtare për shkak të realiteteve të ndome administrative, ato kanë një strukturë policentrike të sjelljes politike. Variacioni shkon prej shqiptarëve në Preshev, dhe me thonë me përkushtimin e tëne për përfaqësim të gjerë të kompetenca të drejtave etnike dhe deri, dhe me thonë, në edukim, dhe kjo është specifikisht, por ata e njohin edhe institucionit Republikës të Serbisë. E kemi komponentën e dytë që është në shqiptarët në Malëzi, cilët bashkëpunojnë me DPS-in e Gjukanovicit dhe në këmbim zgjedhjet e fundit rishtazi, si shembulli më i freskët, kanë marrë komunën e Tuzit dhe ka standardi gjuhësor, standardi i gjuhës është bërë me 5% ku ka shqiptarë në komuna. Rastin e Macedonisë ku preokupimi ka qenë aplikimi gjuhës shqipe dhe zgjerimi përfaqësimit të shqiptarëve në gjitha nivellet institucionale, përse ata janë aktiv në politikat e Macedonisë, qoftë në termat e integrimit, qoftë tash në prospektet e NATO-s. Rastin i Kosovës ku pavarësisht determinantave të theksume kombëtare, problemi është që diskursi politik dhe sjellja politike kryesisht zhvillohet në suaza të dialogut me Serbinë edhe restriksioneve ndërkombëtare që ekzistojnë raport me këtë çështje dhe Shqipëria që është tash në fazën e hapjes të negociatave dhe
mbështetjes maksimale që mundet për shtetet përkatëse në advokim të interesave tyre. Është komponenta e dytë në raport me Bashkimin Evropian, pavarësisht domethënë që partitë politike shqiptare në të gjitha vendet përkatëse shfaqin shenja të qarta të diskursin e tyre të domethënë të nacionalizmit, problemi është që kanë një sjellje mjaft realiste politike dhe japin prioritet pa diskutueshëm agjendës evropiane për mbi format e mundshme të bashkimit kombëtar. Po ashtu vlen të përmendet fakti që pavarësisht defekteve frustrimeve momentale në performancën e bashkimit evropian raport me shqiptarët asnjëherë nuk kanë prodhuar një parti politike antievropiane dhe komponenta e tretë është në raport me politikat e veçanta të bashkimit evropian, që pavarësisht se këto gjithë faktorët shqiptarë në shtetet përkatëse kanë preokupime të veçanta në raport me BE-n sa i përket politikave segmentale, ata mbesin të unifikum, ata formula ekzistuese është drejt maksimalizimit të bashkëpunimit. Pra, bashkëpunimi ndër shqiptarë funksionon sikur substitut në raport me restriksionet procedurale dhe politike të imponume prej bashkimit evropian. Dhe kjo tregon që në evoluimin historik dhe në politikat evropiane është rikonfigurua edhe sjellja politike e faktorëve shqiptarë. Për fund, karakteristika kryesore e politikanëve të viteve 90-ta në Kosovë, prej Arbën Xhaferi deri te Ibrahim Rugova, është tendenca për kufizim të interesave nacionale në një periudhë shndrrimi dyfisht. Në Jugosllavi ngritjet tensionet ndëretnike që mande u shndrru në konflikt armatosun, edhe Romja Murit Berlinit që është incentiva demokracisë. Rugova te veprat e kolektume prej Dugazhinit, edhe te çështja e Kosovës së të pavarësia dhe demokracia, në një moment konstaton që bashkimi pavarësia e Kosovës në fakt nuk është ideali ultimativ kombëtar, por është kompromis rrethanor. Po ashtu përkundër domethënë referencave të trashëgimisë historike dhe konsideratave të tij për traditën, ai e mbron idenë e demokratizimit, duke qenë i vëmendshëm për zhvillimet globale dhe incentivën demokratike që po rritet në perëndim. Kështu që strategjia e tij ka qenë zhvendosja paradigmatike kërkesës për pavarësi prej grupeve ilegale të majta në atë botë që kanë justifikuar kryesisht një premisa teorike leniniste në një projekt komplementar me zhvillimet në perëndim. Arbën Xhaferi po ashtu një admirues tepër i madh i rilindjes kombëtare, siç shihet edhe në veprat 5 vëllimshë të publikuar në shkurt të këtij viti, megjithatë është mbrojtës i demokracisë multietnike dhe konsensuale në Maqedoni. Kështu që në suaza të evoluimit të rrethonave edhe politika shqiptare ka marrë trajta ndryshme. Sot mbase nëse kjo trashëgimi vazhdon duhet të mendoj që sfida ultimative e gjeneratës sot me politike është pikërisht rikontekstualizimi i këtyre motive në raport me politikat evropiane dhe jo ligjerimi reprodukimit dogmatik i narrativave historike për padrejtësitë e Evropës. Mirë, kjo është vlerësimi i gjendit. Adri? Së pari njërë doja që edhe vlerësoj faktin që ju e keni shtruar të temë, sepse me shqiptarëve ka një auto në censur, kur fritër për bashkimin kombëtar, që është për taru keqë. Ne kemi një farë frike për reagimet që të ndodhin, edhe gradualisht kjo ka rrugë për Tiranës më të veçantë, sepse Kosova e gjithsesi ka pasur duart më të kufizuara, më të lidhura përsa i përket çështjes kombëtare. E duke njohur edhe historinë edhe mënyrën se si Kosova u çlirua dhe u bë pavarur, por mënyrë veçantë nga ana e Tiranës faktikisht ka lozur me dimensionin kombëtar vetëm atëherë kur ka dashur që të fitojë pikë brenda Brukselit. Unë mendoj se kjo ka ndodhur kryesisht sepse zgjedhjet në Shqipëri kanë qenë të cënuara, duke filluar prej 96-s. Edhe në përgjithësi elitave politike shqiptare, partive në pushtet në Shqipëri, ju është dashur mbështetja perëndimore për të legjitimuar veten në procese që kanë qenë të shëmtuar, deformuar. Dhe ku duke dashur që të marrin mbështetje, janë treguar në një farë mënyrë më katolik se papa, duke lojtur lojën që i pëlqente më shumë të më dëgju Brukselit, ose Bashkimit Evropian, ose Evropës Perëndimore dhe Botës Perëndimore dhe Shtetit Bashkuar të Amerikës. Pra në një farë mënyrë ka shkruar një traditë elitave politike në Shqipëri që të flasin për çështje kombëtare kur duan të faktorizohen. Ne kemi rastin për shembull 96 pas vitit së zgjedhjeve nga Partia Demokratike në Shqipëri, Befas del një ton nacionalist i pashpjegueshëm dhe një izolim që i bën zoti Berisha Ibrahim Rugovës, duke dashur në farmyrë të kompensoj mungesën e legitimitetit me një lloj projektimi si faktor stabilitetit dhe destabilitetit për rajonin. Po ashtu në anë nga anë tjetër, pas zgjedhjeve 97 ishin zgjedhje vërtet në pikë pyetje, opozita sa kohë nuk mund të merrte pjesë fare, edhe mund nuk organizonte fare proces elektoral në jug
të vendit, që një pjesë e mirë e jugut të Shqipërisë në të shtandë ishe ka prej bandave të lidhura me Partinë Socialiste. Dhe që ndodhi, ndodhi që Zotin Nano duke dashur më u duk, i pranushëm, i pëlqyeshëm nga ndaj perëndimit, bër një gafë, për cilën ai vetë kuptohet, bër pishma më pas, që ishte shkuarja dhe takimi me Miloševićin në konferencën e organizuar prej Greqisë në Kretë, që ishte një gafë e jashtëzakonshme kur dihet që në farë mënyrë e legjitimonte dhe certifikonte Miloševićin veprimet e veta që bënte në Kosovë. Pra, ka pasur një traditë në Shqipëri që faktikisht çështjen kombëtare dhe çështjen e bashkimit ta shohin kryesisht në kuadër të konjunkturave të brendshme politike dhe të legitimitetit që kanë pasur në pikpyetje. Pra u është dashur mbështetja perëndimit që të imponohen tek qytetarët e Shqipërisë në kushtet kur zgjedhjet në Shqipëri janë të cënuara. Do nuk ka asnjë pikpyetje që zgjedhjet në Shqipëri janë të cënuara rregullisht. Ne thonë shikojmë raportet e Odirit ose Be Odirit për proceset zgjedhore për të kuptuar se sa po themi sa të pandeshme janë procesi zgjedhore në Shqipëri. Dhe pse e them këtë gjë? E them se kjo ka krijuar një lloj frike të brendshme për të folur për bashkimin kombëtar, si të ishte diçka një tabu e mirëfillt, sepse pikërisht kjo krijoi një lloj ndjeshmërie inferioriteti, gati një lloj ksenocentrizmi ndaj perëndimit për sa përket frikës për të shprehur haptazi interesat e brendshme kombëtare edhe një lloj aspirate të brendshme të popullit shqiptar. Ne kemi preambull të Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë, përpjekja për realizimin e aspiratës shekullore të popullit shqiptar për bashkim. E pavarësisht për kësaj, në përgjithësi ky diskurs, ky ligjërim evitohet, dhe më pëlqen fakti që ju e sillni si temë edhe faktikisht në kaluarën edhe vetë televizioni ka këtë parullën, jemi njerë që letë kuptohet se du të nxjerrim nga këtë lloj, nga këtë lloj frike kolektive që kemi për të folur për të çështje. Për bashkim kombëtar flasin shumë shtete, kuptojmë për shembull edhe shtete fuqishme siç është Kina, e cila nuk heq dorë nga bashkimi me Tajvanin edhe konsideron si pjesë territorit të vet. Sot amot nuk i dihet se kur, por e përpiqet edhe nuk e vën pikpyetje. Kemi dy Koret, të cilët përpiqen, po themi që të paktën në brenda popullit tyre në ligjërimin e përditshëm të mos ta eliminojnë. Për presidentin do flasim tash. Jo, këto nuk ka presidentet e bashkimit. Këto janë prania e diskursit në jetën e përditshme. Pra nuk kanë pikë, për shembull, në lojët olimpike të fundit, dy Koret kanë qenë pjesëmarrëse në një flamur në një ekip. Paçka se janë ndara me një hendek edhe nuk kanë as paqe mes tyre, kanë një armbushim në paralelin 33. Edhe zona, ai ka emrin zona e demilitarizuar, por zona më militarizuar në botë faktikisht. Është me 5 milion mina e ku diun sa ushtar që ka në dy akrat, përfshi këtu edhe 30.000 marinëse. Pra pavarësisht për saj, ata nuk heqin dorë. Kemi Çiprën për shembull, e diskutimet e fundit për bashkimin e Çiprës, janë duke marrë një farë mënyrë mbështetje nga bashkimi Europian. Kemi Irlandën, që pavarësisht se shikojmë Irlandën si vend të paqëdasësh, kemi parti në dy akrat, të cilët e mbështesin bashkimin e ishullit, i cili u nda në 1921-shin pas zmarrimit të luftës, dhe madje partia kryesore e Irlandës në Irlandën e Veriut që quhet Unioniste, edhe pikërisht sepse ata nuk heqin dorë kjo aspirat. Pra, arsyeja pse përmend këtë rast për t'treguar që nuk është e panatyrshme me kërku këtë gjë që na takon me kërku sepse është pjesë e brendshme e popullit shqiptar, edhe është hipokrizi mos me fol për këtë gjë. Sepse kjo vlen brenda. Në fund, shikojmë për shembull, na thashë shikojmë anketën e para disa viteve të Gallupit, ku pavarësisht parajgjykimeve që kanë qytetarët e Kosovës për Shqipërinë se i konsiderojnë pak patriot, faktikisht 64% kërkonin edhe ishin bashkim kombëtar edhe 84% të Kosovës donin bashkim kombëtar në kuptimin e bashkimit dy shteteve. Pra, e mira është me nxjerr këtë, sepse nëse nuk e nxjerr, nuk e diskutojmë, nuk artikulojmë. Faktikisht ajo vetë vlon brenda, edhe shpërthen në mënyrë si gejzer, në mënyrë ose si vulkan, në mënyrë të papritur, në formë të pa organizuar. Kështu që ne së pagu të trajtojmë njërë, edhe sepse kjo është faktikisht edhe kur e trajtojmë Andri, atë po nalem te pjesa realiste, jo e trajtimin të temave në studio, për arsye se prej trajtimit këtu deri te ajo pjesa ku vendoset është një detin mes, po themi kështu, po megjithatë, po dalim te pjesa e dytë, i keni 5 minuta secili për të trajtuar në pyetje, se i kemi vetëm 5 pyetje aq ka emisioni, ashtu okay. Ashtu e kemi bërë. Atëherë, gjend po dalim te kjo pjesa tjetër, me qenë se e nisi me shembuj, Adri, atëherë a ekziston ndonjë precedent historik që legjitimon bashkimin? Rasti dy Gjermanive merret si shembull një parti politike këto ditë trajtoi këtë punë. Po, paradoksalisht referencat e modeli i dy Gjermanive, lindore dhe perëndimore, përkatësisht Republikës Federale Gjermane dhe Republikës Demokratike, unifikimi i tyre, procesi historik i unifikimit tyre
reprodukon rezervën kryesore politike që kultivojnë sot shqiptarët për bashkimin kombëtar, që janë mundësitë limitume dhe restriksione ndërkombëtare për këtë çështje. Marrëveshjen e 12 shtatorit vitit 1990, ku ka ndodhur finalizimi i dy gjermanive, ajo nuk është ndonjëherë vetëm midis dy gjermanive, por edhe midis bashkimit sovjetik, Amerikës, Francës edhe Britanisë. Bilen Atbot të qeri ka pas rezerva theksuar për këtë proces, por kjo është një çështje tjetër historike. Çështja është që edhe për unifikimin e dy gjermanive, është dashur një konsenzus i fuqishëm ndërkombëtar në atë botë. Për më shumë, marrëveshja është bërë plot fuqishme, vetëm kur me procedurë specifike është ratifiku në secilin shtet përkatës që e ka nënshkru. Dhe thonë, pa miratimin e superfuqive, procesi ka qeni pa mundur. Dhe kjo, dhe me thonë, në krahasim me Kosovën, është pikresht fakti që në një epizod tjetër historike, ka rezerva te për teksume në aport me një proces t'il. Për ma shumë në rastin e Gjermanive, kur është nënshkru marveshja, kanë egzistu edhe sankcionet për mundësin e zgjerimit teritorial, dhe thonë, është lokalizu vetëm në bashkimin e mundshëm të dy Gjermanive, duke suspendu të drejtën për bashkimin një teritor tjetër, zonat e demilitarizume të cilat mandej kanë evoluu për shkak shpërbërjes vitit të bashkimit sovjetik, edhe këtë procesi ka qenë në një monitorim rigoroz ndërkombëtar. Nëse i lexon me vëmendje deklaratat e viteve 90 për argumentin kryesor të unifikimit të dy Gjermanive, argumenti nuk është korrektimi i padrejtësive historike ose i rikuperimit të divizioneve ideologjike tash. Problemi është që është konsideru që në Evropën që pëndryshon një formule tillë para së gjithash i kontribon stabilitetit dhe demokratizimit. Nëse, dhe më thonë, duke qenë sensitiv për kitë rast historik, ne e kemi, jo thjesht i marrim dy epizodat të fiksume historike, por të ashqyrtojmë edhe evoluimin historik në mes tëre. Në kontekstin e shqiptarëve sot, prej Kosova shteti kontestum, me tepër shumë probleme strukturore dhe institucionale në pranueshmërinë ndërkombëtare, një raport të paqartë ende me BE-n në kategorinë e tretë në strategjinë e fundit të zgjerimit, Shqipëria është në NATO dhe tash është në angazhim për hapjet negociatave. Dhe është tepër problematike të abstrahohet gjithë ky realitet dhe të presupozohet formula e bashkimit kombëtar sikur precedan në raport me dy Gjermanit, pa një konsenzus ndërkombëtar. Problemi kryesor i shqiptarëve sot dhe rezerva e tyre në raport me bashkimin kombëtar, nëse reduktojmë konceptin e bashkimit kombëtar vetëm Kosovë dhe Gjermani, është pikërisht mungesa e restriksioneve ndërkombëtare. Dhe këtu duhet të kemi parasysh formulën e evoluimit të shtetërimit të Kosovës, prej mbledhjes së famshme të autoriteteve të UÇK-s në atë kohë me institucionet respektive amerikane, ku është bërë marrëveshja për në këmbim të mbështetjes ndërkombëtare, është garantu që konflikti nuk do të përhapet përtej Kosovës, prej marrëveshjes së Clintonit me Gligorovin, ku integritetin territorial të Maqedonisë morrin përsi për të ruajtur forcat gjermane dhe amerikane për shkak ndryshimit të strukturës demografike prej marsit vitit 1999 për shkak 1300 refugjatëve që deportojnë në Maqedoni, deri te postulatet e pakosatisorit dhe deri te rezerva diplomatike që shfaqen sot për mos ndryshim të kufijve në Ballkan. Kështu që në kuadër të frekuencave ndërkombëtare, duhet, domethënë, ekziston edhe një rezervë tepër e madhe. Modeli i dy Gjermanive nuk e legjitimon precedonin, po duke studiuar rastin e tyre historik, paradoksalisht na kemi një sens tjetër për domosdoshmërinë që ky problem të adresohet detyrimisht në suaza të politikave rajonale edhe në kuadër të aprovimit të mundshëm prej forcave ndërkombëtare. Prandaj, domethënë, është kushti domosdoshëm jo vetëm të qenurit, të kuptuarit historik procesit dhe të qenurit të pasurit një qasje sensitive në raport me rrethonat, po edhe për të kuptuar këtë proces realisht në kuadër të proceseve ku sot është Kosova dhe Shqipëria. Do me thonë, edhe idealistët më të mëdhaj, nëse e shohin bashkimin Kosovë-Shqipëri, nuk mundën pa këta faktore regionale dhe ndërkombëtar. Po, paradoksalisht, kjo referenca të bashkimi kombëtar vjen për disa studiusve neo-hegelian që konsiderojnë që nuk ka gjykime socio-ekonomike të fiksuara jashtë procesit jashtë procesualitetit historik, por për ironi, ata janë tepër selektive dhe eklektik, kur e marrin një epizod historike jashtë rrethonave që u ka ndodhur dhe e shfrytëzojnë në mënyrë krejtësisht skematike, sikur paralele për të legjitimuar një projekt tjetër politik që zë fill dhe zhvillohet krejtësisht në rrethona tjera. Mirë,
Adi e i përmendet disa shembuj, megjithatë. Po vazhdo me shembujt e bashkimit. Po, shekull 19 ka qenë i mbushur me bashkime, për hir të vërtetës. Edhe un kam përmbledhur disa prej tyre që vlen të përmend, përveç bashkimit midis Gjermanisë RDG-s dhe RFG-s, pra Gjermania Demokratike dhe Gjermania Federale, lindje perëndim, ne kemi pasur bashkimin e Jemenit, 1910-ën, kemi pasur bashkimin midis Gambias dhe Senegalit, për një kohë të shkurtër, nga 82 deri në 89-ën, kemi pasur Federatën e Republikave Arabe, ku ka qenë Libia, Egjipti dhe Siria për një kohë të shkurtër dhe këta derisa do të lufta Jom Kipurit 72-77. Kemi pas Vietnamin faktikisht, që është një farë mënyrë pushtim i jugun nga veriu, por që u pranua ndërkombëtarisht më pas. Në 76-ën kemi pasur Indin, e cila zgjerohet edhe merr një mbretëri në 75-ën, që quhet Sikkim. Kemi pasur bashkimin e Emirateve Arabe, të cilat ishin si gjysmë shtete autonome, të cilat u bashkuan në një shtet vetëm që është në 74. Kemi pasur bashkimin e Tanganikës me Zanzibarin, që pastaj krijuan Tanzaninë në 64-ën. Kemi pasur disa shtete, kuasi shtete, cilët të bashkuan edhe formuan Malajzinë, ku përfshihet Malaja, Borneo, Sarawaku dhe Singapori, mandej Singapori u dëbua nga kjo federatë dhe kjo ndodhi në 63-shin. Pra, edhe mund të vazhdojë koma me raste të tjera. Nuk është gjë e panjohur kjo. Nuk është gjë e rrallë që të ndodhi një bashkim. Dhe duhet të thënë që ka praktika të tilla kryesisht ndodh midis shteteve pavarura edhe në kushtet e konjunkturën ndërkombëtare komode, ku ka një lloj mirëkuptimi dhe bashkëpunimi me faktorët që janë kyç. Domethënë edhe kur ka ndodhur këtu në rastin e Malajzisë ose në vendet e tjera, ka qenë gjithmonë ato shtete ose rastin e Emiratëve Bashkuara Arabe, i shteti që ishte protektorat pas luftës së parë botërore i kësaj zone të lindjes mesme, pra Mbretëria e Bashkuar, pranoi situatë që ndodhte këtë gjë. Pra ka ndodhur këto gjëra me përqim të faktorëve kyç. Dhe sa vjen, po themi, edhe konsolidohet rendi ndërkombëtar, drejta ndërkombëtare, institucionet multilaterale ndërkombëtare, kjo bëhet gjithmonë më vështirë të kuptohemi. Por unë përmenda raste pozitive, në kuptimin që një aspirat u përmbush dhe u realizua, në disa raste jo me një entuziazëm të madh, u prishën prapë. Por, duhet kemi parasysh që rasti i Kosovës me Shqipërinë nuk duhet parë si rasti i shkëputur, edhe nuk duhet parë, sigur neve na ka ndodhur kjo një hata, një gjem endemike, sepse e gjithë Evropa është mbushur me copza territori etnik të lëna jashtë. Duke nisur për shembull edhe hot, ku do ta hedhim syt për shembull, shikojmë Italinë për shembull, deri në 68 ka pas problem të madh madje edhe me lëvizje separatiste të dhunshme, me akte terroriste të austriakëve tirolez. Domthonë ku ta merr mendja austriakët duan kaq të paqt edhe kaq të bukur të armën me ato lopët e bukura këto me ato motin me ato veshje të lezetshme, edhe ata kanë pasur lëvizje të tyre independentiste dhe kanë dashur të bashkojnë Tirolin jugor që është baja e bollshëm si territor me Austrinë, pastaj kjo që u ndërprer, pra çdo vend i Evropës pranojnë autonomi politike, kështu që rrethonat janë tjera për shkak se nuk po folët për bashkim. Jo, akomodim të kërkesave. Synimi i tyre ka qen bashkim, andaj ata bën kompromis me nivelin e autonomisë. Po synimi i tyre ka qen bashkimi me Trualin Nam. Dhe kjo është në funksion tezës tame, do të thonë që sjellja politike rikonfigurohet në kontekst. Nuk kushtoj, po jap tjetër perspektivë. Po nuk po kushtoj. Jam duke thënë që do të marrim tëra alternativat, jo vetëm një anshme. Dhe e them këtë sepse në çdo vend në Ballkan fatkeqësisht po themi e vuan fatin tonë në farë mënyre. Domethënë kemi Greqinë që ka Kiprin, kemi Rumaninë me Moldavinë, kemi Serbinë me Republikën Srpska, kemi Kroacinë me Hercegovinën, kemi Hungarinë me Transilvaninë edhe me Vojvodinën. Pra në farë mënyre çdo vend i Ballkanit e ka një lloj brenge të një cope të ngelur jashtë, dhe faktikisht neve do të mësojmë nga pësimet e tjerëve. Ashtu si kur se përmendim më herë, mungesa e marrjes në konsiderat të konjunkturës dhe zeli madh, pra mungesa realizmit, asa që përmendim më herët, mungesa të menduarit me trup, po themi, por me zemër, ka bërë që të çojë në disa situata, me të vërtet të palakmushme, që duhet që net në vend para përgjegjësisë politike kur flasim për këtë tema. Se një gjë është me fol populizëm edhe pasion, edhe me fol me retorikë edhe me çiftelia, edhe një gjë është me fol në konjunkturën e marrëdhënieve ndërkombëtare që është shumë ndërlikuar. Dhe ne kemi raste konkrete, të cilat janë ato? Rasti i parë padyshim që të shkon në mendje është rasti i Kiprit. Në 1974-ën një diktaturë që vendos në Kipro e bëri si projekt vetin bashkimin me Greqinë. Duke shpërfillur 20% popullsisë që ishte turke.
Dhe kjo çoi çfarë çoi çoi që në destabilitet rendi në kombëtar ku Qipro-Veriu u pushtua nga forca turke dhe sot ende kemi të ndarë të shkëputur dhe pat dhe nuk lëvizi kush gishtin që ta mbronte Qiprin nga ky veprim, sepse me vërtet u pa përpjekje për bashkuar Qiprin me Greqinë, u pa si një cënim të stabilitetit të rendi ndërkombëtar. E njëjta gjë ndodhi edhe me Moldavinë. Në Moldavi pati padyshim më njëherë pas fitores së pavarësive të republikave të Bashkimit Sovjetik, një përpjekje të brendshme për bashkuar ish Besarabin, po themi, krainën e Besarabis me Rumaninë. Edhe ata kanë pasur një përvojë të ngjashme me tonën. Besarabia për një periudhë të luftës dy botërore në kohën kur ishin aleat me bllokun nazifashist, ka qenë pjesë e territorit të Rumanisë. Mandej pasaj pas Bashkimit Sovjetik, fitoria e Austrisë së Kuqe bëri që ajo të shkëputej. Po ata kishin një aspiratë të brendshme. Më çandote në pjesën lindore ku kishin pranë të madhe të pakicave, domthonë pak a shumë pesha e rumanisht folsëve, po themi. Në pjesën lindore ishte balancuar bashkë me Ukrainasit edhe me Rusët. Edhe çfarë ndodhi, ndërhyrje ushtarake. Mirë, 1910. Pra, duhet të them që shtetet e ngjashme e kanë përpjekur, e kanë bërë këtë veprim jo në mirë organizim, jo duke marrë në konsiderat realitetin, po themi, edhe konjunkturën ndërkombëtare, por me një lloj pasioni edhe ka çuar në kriza mëdhaja, sikur është sot akoma që ne kemi një republikë tras Dniestrit, për te Dniestrit, që është autonome, po themi mirë fillt, më ajo de facto është funksionon si shteti i pavarur, si është Abkazia, Osetia sot në Gjeorgji. Dhe kjo ka ndodhur pikërisht sepse si një veprim për të penguar bashkimin e Moldavisë me Rumaninë. Po, vetëm kryesisht të lutem mos na shtrini atë shumë jashtë. Okej, të marrim çfarë. Për ta përmbledhur. Okej, përmbledhur me një fjali që të për ta përmbledhur. Nëse neve shikojmë, po themi historinë, sepse ne mësojmë nga arritjet ose nga pësimet e tjerëve, ne kuptojmë që pak në rajonin ton ky është një fat që na ndodh të gjithëve pak a shumë, gjitha kombeve të Ballkanit. Okej. Dhe pikërisht do të mësojmë që mos bëjmë veprime të ngutura ose të mos ushqim iluzione, sepse do e pësojmë në farë mënyre një lej braktisje në dalatëve tanë, e mund ndodhi për shumë një skenarë si që ishe i Qipros ose i Moldovis. Mirë, të ndalimi, vetëm për të proni ma shumë sa 5 minutat lu, e di që është tema e rëndësishme, për cëndroni me 5 minutorë në. Jo, që do t'jem kështu maksimalisht koncis. E para, dhe më thonë, shumica shembujve, nuk jemi sigurt nëse mund janë të adaptushëm në diskutimin për Kosovën edhe bashkimin e Kosovës dhe Shqipërisë, me qenë se shumica rasteve që i përmendët shtrihen jashtë kontinentit evropian. Që t'jem kështu ekskluzivisht i fokusum në Evropë, është e vërtet që prej vitit 2005 të tutje ka pas një zhvillim të neonacionalizmit, sidomos mas dështimit të dy referendumeve për konstitucionalizimin eventual të Evropës në Holandë dhe në Francë, dhe kjo mandej është manifestu me fuqizimin e Hajderit në Austri, me kërkesat për pavarësi në Katalioni, për referendumin për pavarësi të Skocisë. Por, që duhet kemi parasysh është që ky zhvillimi në nacionalizmit nuk është të kriju një precedent të rikonfigurimit të rësort Evropës, përshkak se partia SNP-ja në Skoci, tash mas Brexitit, është të parashtru kërkesën për shkputje për i Britanisë që të mbetet në Evropë. Më thonë, kjo është rast prominent qysh neonacionalizmi nuk përkthehet në euroskepticizëm. Dhe duhet ta kemi parasysh që unë jam totalisht i vëmendshëm për faktin që edhe në rajon, më thonë, ekzistojnë këto motive etno-nacionale dhe nuk janë të huaja as për Evropën, por problemi është që mënyra qysh vendet e ndryshme i parashtrojnë në raport me politikat e BE-s. Nëse duhet me dalë jashtë kontinentit evropian, unë përmarë vetëm një shembull. Në vitin 2001, Abkazia, Osetia Jugore, Transnistria, edhe Nagorno-Karabahi e kanë themelu unionin e shteteve të panjohura. Në vitin 2006, mandeja kanë ndru emnin e kanë bo një grupë për advokim të qështjeve për demokraci dhe drejta nacionale. Marveshja ka qenë njëja reciproke edhe disa me fokus të veçant në facilitim të lëvizjes lirë mes tjerash. Por kjo union ka funksionu me patronazh rigoroz edhe të Azerbajxanit edhe të Rusis. Dhe me thonë, këta kanë mujtë me funksionu përshka këse kam pas një autoritet solid garant të efektivitetit të në teren. Për rastin e Qipros, Republika Veriore, Turke e Qipros, është po ashtu ka garanta prej një shteti tjetër
jashtë evropian, jashtë bashkimit evropian për këtë çështje. Problemi në raport me Kosovën, që sikur shteti kontestum, tu i pas parasysh rrethonat specifike, edhe mundësitë, sepse ne duhet të jemi absolutisht realist në vlerësim të mundësive të Shqipërisë që ta luajë rolin e patronazhit për gjithë shqiptarët në rajon edhe ta kompenzoj BE-n për Kosovën. Kështu që në rastin e Kosovës nuk ka kësi formula të unioneve paralele përveç se pavarësisht frustrimeve momentale dhe skepsave të vazhdueshme të procedohet në koordinim me faktorin ndërkombëtar. Një element shtesë absolutisht pajtona me ty që kjo nuk është çështje e huaj dhe nuk është çështje atipike që ju takon ekskluzivisht shqiptarëve. Po ashtu pajtona për ju me juve që kjo temë duhet të tabuizohet, por në mënyrë që të kemi një parashtrim racional problemit, ne duhet ta evitojmë shantazhin nacionalist. Mënyra që parashtrohet kjo aktualisht në shoqërinë kosovare, edhe shqiptare në Kosovë, po në hapësirën shqiptare në përgjithësi, është imponu, do me thonë, binomi tradhtar patriot, këta që jënë pro bashkimit tashmë jënë forca prokomtare, këta që jënë kundër bashkimit jënë forca jo komtare. Dhe kjo është shantazh nacionalist. Absolutisht, dhe kjo është problemi, për shkak se edhe justifikimi jam, do me thonë, nuk vjen për një prizmë antikomtar, po për një vedije realiste për mundësin e marrjes vendimeve në fjalë dhe jo për një entuziazmi opozitar dhe recitaljeve politike. Kjo është qështja. Dhe problemi është që ne, në mënyrë që të kemi një debat racional, përshkak se kjo form e binomeve opozitare me dispatriotve edhe antikomtarve, ma shumë se sa që i kontribon gjykimit racional politik, i kontribon dezintegrimit edhe marginalizimit moral të autoriteteve racionali në këtë shoqëni. Dhe kjo hegemoni morale e imponume duhet dekonstruktohet, jo thjesht që të hapet perspektiva për një diskutim racional të kësaj qështje, po dhe të liberalizohet sfera publike në Kosovë që njerëz, që gjitha autoritetet kompetente në sferë publike mund të shpalosin opinionet e tyre të mirë bazuara, racionale, pavarësisht etiketave negative që mund të bëhen. Një nga elementet që po përmend edhe që vlen të thellohemi pak aty, është se ekziston një propozim i diskursit vetëm i zeshëm, që është i vetëvendosjes, që është një farë diskursi nihilist, me një lloj që quhet në filozofiqët nirvana fallacy, dështimi i logjikës i nirvanas, edhe që nuk kupton e perfekt, ose thotë ndryshe Volteri, perfektja është armikja e më të mirës, dhe që në farë mënyre mohon konsolidimin e shtetit Kosovës, forcimin e pavarësisë Kosovës, përsa kohë nuk përmbush idealen, që është edhe ideale aktu është pa dyshim bashkimi kombëtar. E përmend të gjerë për të reguar se së pari njërë rastës që të përmendim ne, të shmojnë që dy shtetet konsoliduar mund bashkojnë. Edhe nëse do mendojnë për bashkim, nuk ka se si të këtë bashkim pa konsoliduar pozita e shtetit pavarur të Kosovës. Dy Gjermanit ishin shtete që u njohën nga dy bloqet si antare të OKB-s në shtatet, shtatet me një kompromis me s'dy palve, ku të dy u njohën njëtë në ditë. Pra, edhe në rastë, edhe për Jemenin, pra ishin shtetet mirë njohur, njihen këto shtetet këto rast, pra kjo një ka një element përbashkët, që duhet kuptuar edhe duhet pranuar, është që pa që shtetet konsoliduara, të pavarura, të pranuara nga të gjitha forumet ndërkombëtare të rëndësishme, duke theksuar padyshim OKB-n, vështirë se kjo gjë mund të realizohet. Aq më tepër që s'mund të mendojmë neve të kemi iluzione për një fuqi, superfuqi Republikës së Shqipërisë që të aneksohet siç ndodhi Krimea, sepse faktikisht rasti më i fundit ose më i freskët i këtij shekulli është bashkimi i Krimes 2014 me një referendum të brendshëm e mandej bashkim me Rusinë. E them këtë së dyti, mandej, pra së pari njëherë të kuptojmë njëherë që ne nuk e kemi atë fuqinë. Së dyti duhet që të kuptojmë që në aspektin e bashkimit kombëtar, nuk duhet parë vetëm koncepti i ngurt i heqjes kufive të republikës politike, po themi, por duhet kuptuar në lirinë që shijojnë qytetarët e Kosovës. Dhe për këtë arsye, shpallja e pavarësisë Kosovës është arritja më e madhe e kombit shqiptar prej shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë 2012. Dhe mohimi, pra nihilizmi që i bëhet Kosovës, është një ndër aktet më të ulta patriotike që mund të bëndë njërë, që ose përdorim atë kategoritë e ngurta. Pra pikrisht atë njërë që shesin, po themi, në mënyrë hipokrite, këtë loj shenjtërie patriotike, faktikisht duke mohuar arritjen e pavarësisë Kosovës, faktikisht janë duke mohuar lidhje arritjen më të mëdha të kombit shqiptar. E them këtë gjë, sepse në kushtet aktuale, ku ne jemi, duhet ta shikojmë si interes kombëtar, kudo që janë shqiptarët.
konsolidimin e shtetit të Kosovës, pavarësisë Kosovës, pranimin e Kosovës në forume ndërkombëtare, ndërmjetëse multilateral. Qoftë ata që po them kanë për një mend ndërtimin e një shteti multilateral dhe bashkimin në Bruksel, qoftë ata që shpresojnë që një kohë dytë, një konjunkturë më të përshtatshme, po duhet të bashkohen. Gendi përmendi shantazhin politik, ajo mund ta përshpejtojë stadin. Apo pikërisht, sepse neve duke folur hapësi, duke trajtuar çështjen me hollësi, duke shpjeguar opinionin publik, se si mund të realizohet, që se duhet të realizohet, po ne faktikisht i çarmatosim ata. Sepse ne faktikisht jemi duke thënë që i çarmatos pa edhe patën 32%, po. Jo, më fal, sepse diskursi ka qenë i vetëm një anshëm, kanë luajtur në një fushë ku kundërshtas ka pas portier, as mbrojtës, sepse askush nuk e ka trajtuar të gjë nga dimensioni tjetër. Dhe edhe arsye pse them të gjë, është që neve duhet ta kuptojmë që në pamundësi konjunkturale, për që në këtë sinqert, më realist, me kënë në tokë, për të realizuar bashkim shtetëror, ne kemi një rrugë gjatë e të madhe që nuk është duke u shfrytëzuar për të theluar bashkëpunimin, aq sa ato kufi shtetëror ndërkombëtar të duken formalitet të thjeshtë. Pra ne shumë punë që mund të bëhet, pa, dhe për cilën nuk dëgjojmë asnjë përpjekje. Ne nuk kemi dëgjuar vetëvendosjen të flasi, të kërkojë interpelancë ministrin e arsimit të Kosovës, ta pyesi se çfarë bashkëpunimi është. Kjo është temë tjetër dhe po mirë, nuk është po jeni ta me gjyku në një subjekt politik. Po ashtu, rritja e vetëvendosjes. Nuk do të flasin, nuk se do të flasin për mobilizuese elektorale kryesore, nuk ka qenë bashkimi kombëtar. Është zhvillim për arsye tjera strukturore. Kështu që mos. Jo, jo, un kam dëshirë të flas për zërin e vetëm politik që flet për të çështje. Un po zgjidha bëti që më vjen keq se pëlqen ty. Jo, jo, na jemi faktikisht duhet kuptuar që kjo lloj sjellje është një hipokrizi e mirëfillt, se s'kem parë një interpelancë vetme me ndërtu me kërku për shembull llogari ministrit të kulturës të Republikës së Shqipërisë, të Republikës së Kosovës. Çka ka bërë Republika e Kosovës për të thelluar bashkëpunimin? Mirë, po kjo është nivel të gjykimit politikave të prendshme, jo nivel të trajtimit të temës bashkimit kombëtar. Ministri i financave, ministri i ekonomisë, çfarë është bërë për shembull? Pra nuk e kemi këtë lloj presioni. Dhe ajo që duhet me kuptuar këtu është që përpara se me fol për një bashkim politik që për momentin është konjunktura që nuk është e favorshme, ne do të flasim mirë për një bashkëpunim, për një thellim, për një zgjerim, shtim kapilar të bashkëpunimit në shumë rrafshe që janë duke u lënë pa ushtruar ose pa u shfrytzuar. Dhe këtu nuk kemi nevojë me menduar që po shkojmë kundër integrimit evropian. Ne faktikisht, dashur pa dashur, na duhet të shkojmë në harmonizimin e politikave, në gëlltitjen asaj aki komunitar që është 140 mijë faqe, që në kupton harmonizimin në nivel detajus, qelizor të politikave. Ne këtë gjë mund ta bëjmë papritur, 2025-ën, 2035-ën. Sepse pretendesa në Bashkimin Evropian do na kërkohet që ne të vllazërohemi në farë mënyrë, edhe të kemi në një parlament me qytetar të ishujve Azore që janë midis oqeanit Atlantik ose Faroe ose Grenlandës, domethënë, pse mos mendojmë neve një thellim të bashkëpunimit dhe integrimit ton ndër shtetëror mes brendakombit. Po, pra nuk duhet të shitur. Po, vetëm diçka. Pra nuk duhet të shitur. Po, bashkimi kombëtar në kuptimin e jo shtetëror, por kuptimin e thellimit të bashkëpunimit mes brendakombit nuk duhet të trajtohet si diçka që bie në ndesh me Bashkimin Evropian. Mirë, unë pjesë është një hap drejt saj, sepse për disa pra kërkojnë me u bashku me Laplandin e Finlandës, ne mund të bashkëpunojmë më shumë me një vend fqinj, vend kopshi. Dhe ashtu ka nisur faktikisht Bashkimi Evropian. Ka nisur fikëllisht me thellimin e bashkëpunimit në vendet fqinje. Dhe unë mendoj se neve Bashkimi Kombëtar nuk do ta mendojmë në rafshin e çiftë listë ose ligjërimit të Luiç Gracuçit edhe Asan Prishtinës, por në dimensionin e neofunksionalizmit, pra teoria e marrëdhënieve kombëtare që ka cimentuar shtetet e luftës e Bashkimit Evropian, të cilat ishin deri para pa kohë ishin luftëtare, edhe me neofunksionalizmin, okay, ka ndërveprimin dhe bashkëpunimin kapilar. Nuk kemi ashtu rreth kësaj, unë desha edhe pyetjen e fundit. Jo, po ajo çka pajtomi është që është konsolidimi i shtetit të Kosovës, në fakt duhet të shihet sikur afirmimi i interesit kombëtar edhe jo e kundërta e tij, edhe po ashtu pajtohemi domethënë që duhet kemi një sjellje realiste për shkak se referenca në narracione historike që ndërtohet sot në Kosovë e ndon vetëm një vije holl idealizmin historik prej naivitetit politik. Kështu që kjo çështje duhet parashtrohet në nivel tepër profesional edhe realist para domethënë diskutimeve kështu arkaike, romantike, me referenca të shekullit, gjysës dytë shekullit në 19. Mirë, atëherë, me gjendë se ju e përmendët pak këtë temën e bashkimit kombëtar dhe paralelisht me ngritjen e sentimenteve nacionale në Evropë, pak a shumë me preket, por megjithatë, në pyetjen e fundit, në të vërtetë janë dy pyetje mbrenda njënës,
kjo është sentimenteve nacionale në Evropë dhe sa i kontribon kjo temës bashkimit dhe sa gëzon mbështetje profesionale dhe racionale rritja e dozave të nacionalizmit në diskurs publik në hapësirën shqiptare pro bashkimit kombëtar. E para e vetmja parti parlamentare ndërshqiptar që ka të në mënyrë programatike të përcaktume ambicien për bashkim kombëtar është vetëvendosja në Kosovë. Tash duhet dallojmë diçka. Forma e elaborimit prej konstatimeve që eventualisht mund të jenë sakta. Nëse forma e elaborimit është konstituive për qëndrueshmërin e konstatimit. Nëse për shembull një fëmi i klasës të parë në shkollë fillore thotë që 5 her 5 bojnë 25, kjo është e sakt. Për këtu nuk kemi të bëj për njohje. Këtu kemi të bëj, do të thonë, kjo është fat epistemik, kjo është e qëlluar. Problemi është që shumë elaborime të cilat i bën vetëvendosja janë problematike në vetveten. Programin e tyre, domethënë, shpalosun në ligjërat tyre në 27 nëntor të vitit 2012, për shembull ka konstatime sikur bashkimi kombëtar është i domosdoshëm sepse tejkalimi i feudalizmit është i nevojshëm. Politikanët e Kosovës e kanë ndarë Kosovën në llap, në Drenicë, në Dugagjin, në Shqipëri është ndarë Veriu dhe Jugu, dhe vetëm uniteti kombëtar i tejkalon këto diferenca. Falë për ky argument është sociologjikisht i paqëndrueshëm, jo vetëm që atribon përgjegjësi tendencioze të një gjenerat, të një klike caktume e politikanve. Problemi është që pirë rëfimeve të eqrem bëjvlorës, deri të shkrimet të Sejfulla Vlamosit, ndasit regionale dhe mentaliteti provincial të shqiptart, dhe me thonë edhe të kumbe tjera, kjo nuk është tipike për shqiptart, dhe me thonë ka qeni praneshëm. Dhe kjo, kur insistohet që bashkimi kombëtar është kush për të i kalim të regionalizmave, para se me qenë fakt i qëndrushëm sociologjik, në fakt është një bot kuptim te për old school i kombit si unitet organik vetotalizus. Soj për këtë faktit që kohezioni kombëtar mund tjetë komplementar me regionalizmat, mas ofërti është rasti i Italisë, në më thonë ku një vend te për i regionalizum dhe i rajonalizum politikisht, Leganordi, në më thonë, ka është villu në kundërbalans politik me jugun, partia Sicilisë, Napoli, do me thonë, krejtësisht regionet tjera që vinë prej trashëgimisë së principatave, do me thonë, prej vitit 1879 e tutje në Itali. Por, ata janë një këmbë tepër homogen dhe funksional nga brenda për kunder ndasive regionale egzistuse. Kështu që paradigma unitetit kombëtar, paraqitet sikur mekanizëm neutralizues i këtyre gjërave, është konstatimi forma e elaborimit është e paqëndrueshme. Nëse për këtë konstatim mund të ketë një elaborim tjetër, jemi të hapur diskutojmë. Ose për shembull, bashkimi kombëtar është i pashmangshëm për shkak se është në funksion të zhvillimit ekonomik, për shkak se tregu prej 2 milionëve është shndrohet në një treg të hapur 5 milionësh. Në vetvete, ky nuk është argument, për shkak se madhësia e tregut nuk është qelësi i zhvillimit ekonomik. Prej vitit 1960 deri në vitin 1990, Singapuria ka pas mesatarën e zhvillimit ekonomik 6.3, që është nivel enorm, ndërka që është ekonomi 3 milionëshe. Botswana, ekonomi 1 milionëshe, ka qenë me zhvillim ekonomik 1.5 në periudën paraprake. E kemi Zvicrën me 7 milion. Rumanin, e cila do me thonë për GDP, për kapital, ka zhvillim ma tullë se sa Slovenia, Rumania ka ekonomi afërsisht 18 milion që tregë të mrendëshëm, Slovenia 3 pik diçka, në matjet e fundit ka dalë ma ullë. Kështu që madhësia e tregut nuk është përcaktu si fundamentali zhvillimit ekonomik. Nëse argumenton që cilësia infrastrukturave ligjore, kapaciteti industrial, asetet natyrore, në forma tjera, në më thonë në kombinim faktorësh, këto mund t'jenë faktori zhvillimit ekonomik, është krejtësisht tjetër argument, por duhet a kemi parasysh edhe një gjë, që edhe nëse është ekonomikisht profitabile, nuk do të thëtë që politikisht është e zbatushme. Ajo që ka duhet të evitohet, është fakti që Kosova, si projekt politik, është i destinum me dështu. Në fund, për shembull, ata operojnë me të njëjtën ligjërat, është që bashkimi kombëtar është i pashmangshëm sepse është i drejtë. Kjo është operim me skema teleologjike historike, të cilat në vetvete janë të paqëndrueshme, më shumë mujnë me funksionu, sikur mekanizëm i justifikimit vetë ideologjik të ndërmarrjes politike, se sa fakt i hapur historik. Shqiptart, unë jam absolutisht pro intensifikimit bashkimit, unë nuk pres që tema e bashkimit do të shmangën nga sfera publike, por do të kontriboj që kjo të
parashtrohet totalisht në suaza real politike edhe më profesionale. Kështu që ideja është që debati për bashkimin kombëtar duhet bëhet më serioz dhe më i konsoliduar në sferë publike. Për shkak se aktualisht edhe argumentet që parashtrohen sikur racionale nuk janë absolutisht bindëse dhe kjo i kërkesa për që të jenë më shumë bindëse është në fakt në funksion të fuqizimit të argumenteve edhe avancimit diskutimit për temën fjalë. Vetëm në shkurt një përgjigje. Sentimentet nacionaliste në Evropë janë shpërë. Në Hungari fitoi njeriu i cili është shumë nacionalist, fitoi mbrëmë zgjedhjet. A ndikon kjo në përshpejtim për shembull tek edhe te racionalitetit. Po veçi, është këtu është edhe një problem tjetër, për shkak se klisheja dominante është që populizmat evropian janë zhvillimi i populizmave në Evropë është kundër perspektivës së bashkimit evropian. Orbani është rast tipik në Hungari i një politike të djathtë, përjashtuese për emigrant, por të njëjtën kohë pa program kundër BE-s për kundrazi insiston që BE-ja të zhvillon politikat e sigurisë. Kështu që kemi të bëjë me një zhvillim të populizmit, i cili është esencialisht komplementar me BE-n. Kjo ideja që BE-ja nuk duhet të ka gjasa që mos ekzistoj pas 10 vites ose pas 20 vitesh, ma shumë është argument për me kriju komoditet në operim të lirëshëm politik ditor në Kosovë, se so fakti dhe në politik. Na varsisht prej rrethanave, ndryshojnë edhe diskurset. Nuk po flasim për situatat të mbyllura historike, po për domosdoshmëri të parashtrimit problemit në terma tjerë. Mirë, Adri? Faktikisht, për tej dimensionit, po themi, nacionalist, ne kemi një lloj vale gjithë evropiane të populizmit, i cile ka nuancat e majtës edhe djathtës, i cile ka nuancën edhe euroskepticizmit, por edhe europartizanit në farë mënyre, por është një lloj zmbrapsje në përgjithësi të demokracisë liberale në Evropë, e shohim kudo që të hedhim sy në kontinent, me thonë shikojmë Spanjë, për shembull, fuqizimin e Ciudadanos, dhe Podemos, kemi Greqinë me konsolidimin e Sirizës, kemi Italinë me konsolidimin e Lega Nord edhe Cinque Stelle, të dy janë lëvizje populiste. Wilders në Hollandë, pam në Austri me Hoffe që ishe pothuaj duke bërë president, Orbani kemi rastin konkret, Le Penin për shembull me Frontin Nacional duke konsoliduar në Francë, Alliance with Deutschland për shembull që ishte një shkëputje, po themi një skizë e CDU-s e cila u konsolidua në Gjermani me teza që nuk ndalojnë shumë nga tezat e nazizmit në retorik. Pra ka një lloj vale në përgjithësi të populizmit edhe unë mendoj edhe zgjidhjet në Kosovë faktikisht duhen parë në atë lloj si thua atë lloj dalgë që ky tsunami i populizmit në gjithë Evropën ka prekur edhe Kosovën dhe prandaj unë mendoj se duhet me trajtu edhe çështjen e bashkimit kombëtar me realizëm e kem në tokë, edhe pa siklete, pa frikë, që mos me lënë këtë teren që të shfrytëzohet si monopol për qëllime të ngjalljes së emocioneve radikale, po themi, dhe për instrumentalizim të pastër politik partiak, siç ka ndodhur në Kosovë. Prandaj edhe zërat e tjerë që zërat arsyeshëm, për shembull, duhet që të flasin për të çështje, pa doreza dhe pa partë si tabu. A nuk keni ju këtu sot? Pikërisht, pra, edhe prandaj e vlerësova që në fillim. Por ajo që duhet në kuptuar tu është që nuk bashkimi kombëtar nuk do të parë vetëm si dimension i dy shteteve, pra dhe heqja e kufirit politik të njohur ndërkombëtarisht, por do të parë edhe në dimensionin e shtimit të solidaritetit mbarkombëtar, kryqëzimi nuk jam do kundër rritjes të zilit patriotik, madje po shoh veten si një agitator dhe propagandë, po themi, përdor termat e klishes komuniste të kësaj çështje, sepse unë vetëm përpjekur që të ngjall e të ndez këtë lloj dimensioni solidaritetit kombëtar. Dhe unë e shikoj rimëkëmbjen e tezave nacionaliste, po themi, sidomos ku ato shkojnë në nivelet e shovinizmit në Evropë dhe sidomos në rajon, kuptojmë të qoftë tendencat në Greqi, qoftë tendencat në Serbi, ato duhet na mobilizojnë neve që kësaj radhe të mos na gjejnë pa përgatitur. Domthon lufta e Kosovës faktikisht e ka gjetur Shqipërinë, Republikën e Shqipërisë të papërgatitur për t'i dhënë ndihmën që meriton t'i japi ajo pjesë e kombit. Dhe u mendoj se pikërisht ose nuk e kemi të qartë ardhmen, ne nuk mund garantojmë që do të jetojmë në botë liberale. Bilesh një shprehje e famshme romake që nëse do paqe përgatitur për luftë, duhet të kuptuar që neve përtej
tendencës, po themi, edhe dëshirës e madhe tonë për të jetuar në paqe me fqinjit, ne duhet që ta marrim seriozisht, si kërcënim, rindezjen e nacionalizmit edhe koordinimin, po themi, dy shteteve për të siguruar dhe arritur maksimumin e garancisë së sigurisë. Po, që do thotë për shpejtimin i Kosovës në çdo hap të mundshëm, qoftë konsolidimi të sigurisë së brendshme, kohezionit të brendshëm politik, stabilitetit politik, ushtrinë, për shembull, është e pafalshme, mendoj se një nga tragjedit të 10 vjetore të kaluar të Kosovës ka qenë mos votimin 2014-ën i prej lidhjes demokratike të Kosovës edhe e vetë vendosjes aso kohe të vendeve të rezervuara për pakicët serbe të asaj kohe, që ishte e pranishëm në parlament, që do të mundësonte formimin e ushtrisë së Kosovës. Kjo është e pafalshme, sepse dhe neve kemi meritojmë që ti reflektojmë këto gabime e këto pësime që bëjmë, sepse ai e ka dëmtuar rënd edhe e ka vonuar, po duket gjatë formimin e ushtrisë së Kosovës. Po ashtu, duhet që ne të mendojmë seriozisht edhe për të rritur edhe sentimentin patriotik që nëse kemi pas disa qindra vullnetar që kanë ardhur nga Shqipëria, larg qoftë, po themi mos ndodhi prapë, por gjithsesi ne duhet të jemi shpirtërisht përgatitur që të bëhemi një komb edhe të solidarizohemi më intensive se ç'ishte fillimit e 90-të në rast se e lyp nevoja për një kërcënim të Kosovës. Ku të kërkohet që në Shqipëri, po themi, pavarësisht që është një shtet tjetër, ndjeshmëria, solidariteti, lidhja emocionale të jetë e tillë, si më qenë për një qytetar të Vlorës atë Berat nga Lajm, si më qenë qytetari i vetë një intervenim të shkurt për shkak se jemi në prag përfundimit të misionit. Problemi është që përkundër tendencës, domethënë tuaj për racionalizim maksimal të parashtrimit problemit për bashkimin kombëtar, duket se në vetëdijshëm domethënë po reprodukoni diçka nga klima nacionaliste në Kosovë, që është kërcënimi pi edhe në Shqipëri, kërcënimi pi rreziqeve të jashtme. Problemi është që kërkush nuk është pojenta të flasim për rrethona ekstreme historike. Rrethona ekstreme historike ka skenar alternativ. Problemi është që duhet të jemi të vëmendshëm për miopin politike dhe strategjike për shembull rajon. 3 vjet janë humbur për kauza nacionale, për problemin e demarkacionit, pikërisht në kohën kur Amerika tenton konsolidimin e bllokut Kroaci, Maltzi, Shqipëri, do me thonë, për interesa strategjike në Adriatik. Në kohën kur Kroacia zhvillon transakcione me Izraelin për konsolidim të forcës ajrore në bashkëpunim me NATO-n, edhe kjo do të zhvillohet. Kjo është tendenca për rasti Kroacis, kjo është për nënshkrim të memorandumit të siguri Kroacis me Maltzi. Kroacia vetë, edhe pse pjesë e forumit kryesor në kombëtar, racionalisht, Kroacia mendon për riarmatosje. Problemi është që mendon për riarmatosje. Problemi i armatosjes është Kroacia diçka tjetër. Po vetëm të mbaroj idenë më madhe. Problemi është që kemi reprodukuar një diskurs rrezikut jashtëm të forcave malazeze në raport me Kosovën, pa pas as pak mbështetje tillë, po për shkak një klime, fjalë për çfarë thënë. Ja, po s'kem të folën ato vetëm se po bëni më imagjinar. Çështja është, jo, po s'kem të thon ato vetëm se kanë zero pikë. Ne kam qenë në procesit të demokracionit që ditë pa kuptuar faktikisht. Por çështja është që ka ndodhur një simulim i idesë rrezikut jashtëm pa qenë tillë. Kjo është çështja. Respekt ndaj batonit, nëse se vudre pyetjen e tij, që çfarë ndodh nëse ka një rimëkëmbje të toneve edhe nacionalizmit. Dhe ajo që po them, un argumenti im, më do mendoj që ka një tendencë, unë shpresoj mos si natyra fafeje që të na rrezikoj prapë, por nëse ka një tendencë, neve kësaj radhe do të jemi të paprgatitur. Dhe përgatitje dhe mbajtja e ushtrisë e bën vetëm më të paqta në botë. Ushtri ka të përhershme edhe Suedia, ka edhe Holanda. Tani në një vend si Shqipëri, çfarë po diskutojmë? Jo, po këtë po diskutoj unë, nuk e di pse po diskutoj ti. Nuk e di çka kundërshtove, por këtë po diskutoj. Ne na duhet të konsolidojmë, mendoj seriozisht si pjesë e interesit shtetëror, e interesit kombëtar. Prandaj e përmenda rastin e dështimit të formimit të ushtrisë Kosovës. Unë nuk mendoj se janë serbët e porta, po themi. Por unë jam i sigurt që forcimi e konsolidimi i ushtrisë Kosovës dhe forcimi e konsolidimi i ushtrisë së Republikës së Shqipërisë do kontribuojnë në stabilitetin e rajonit sepse kërkush nuk është kundërsoj as kërkush nuk e konteston. Do parapri e do parandaloj paraprakisht. Ishte një Shqipëri e dobët e fillimit të 90, ajo që ka si thua dhe ndrin një shile për të bërë atë që bëri Miloševiçi dhe këtë rast do të përsëritim me Adri është historikisht krejtë që ndryshuar po megjithatë i kena kalu të gjitha minutat 50 sa minuta që zakonisht nuk janë këto tema më një herë të nesërm ne kemi temën e perspektivës fazës përfundimtare të dialogut Kosovë-Serbi
mësoj që keni një mujë ditë për t'ju rikthy këtyne detajeve. Mos i humni këtu detaje, ka që ishte personte. Faleminderit Arif, faleminderit Gendi. Nesër, po me Adrin, edhe gjithashtu edhe me Gendin, e kemi perspektiva e fazës përfundimtare dialogut Kosovë-Serbi. Dhe të mërkurën, Asociacioni Komunave Serbe, autonomi politike, është tema pak provokatike, dhe ky trinom përfundon këtë javë me këto tema cilat janë shumë aktuale dhe cilat janë prezente në diskursin publik. Faleminderit dhe miru pafshim.